Dy ditë radhazi janë duke vazhduar bisedimet në mes të EVN-s dhe drejtuesit të qendrës për kulturë në Tetov, Haki Fazliu, për të tejkaluar mosmarrveshjet lidhur me dislokimin e trafostacionit të mesëm që i njëti ndodhet pikërisht në vendin ku duhet të fillojnë punimet. Lajmin për dy takime ka konfirmuar drejtori i qendrës për kulturë në Tetov, Haki Fazliu, në një deklarat për televizionin Koha, ku sipas tij takimet janë realizuar për të tejkaluar mosmarrveshjet. Madje sipas tij në takimin e sotëm ka marrë pjesë edhe operatori ekonomik që duhet të zhvilloj punimet. Po në pamjet par duket se ka ngecë për opinionin, që nuk është në fakt ashtu, për shkak se ligji i ri për ndërtim parashef leje për fillimin e punimeve për ekzekutorin e punimeve, i cili parashef të digë ku do lidhet me rrymën, ku do të jenë banjet e punëtorve, e kështu me radhë, shumë gjëra tjera që është rrisin këtë drejtim, deri tash nuk ka qenë, dhe këto punë janë në procedurë sipër, gjithashtu në procedurë janë edhe dislokimi i trafostacionit të tensionit të mesëm dhe barakave të ashtu qujtura, që besoj së shpeti do filloj të zgjidhet edhe ajo, sigurisht se duhet kohë e nevojshme për të cilën duhet përfundojnë edhe procedurat ligjore për këtë drejtim dhe me përfundimin e tyre si operatori ekonomik do të filloj ndërtimet e rregullt. Ka një mosmarrveshje të vogël që duket se ka qenë, për këtë qëllim dje dhe sot kemi pas dy takime dje me përfaqësues të EVN-s dhe sot bashkë me ato dhe operatorin ekonomik dhe shefin e urbanizmit që ram dakord që të sigurisht do gjendet solucion shumë shpejt dhe do të zgjidhen këto pak nëse mund të quajmë mos harmonizime të punëve të deri tash. Në ndërkohë nga EVN Maqedonia kanë mohuar se kjo kompani pengon fillimin e punëve për bibliotekën dhe teatrin e Tetovës. Nuk është e vërtet që kemi shtyr fillimin e punimeve për realizimin e projektit të teatrit dhe bibliotekës. Kërkesa e parë është bërë më datën 25 nëntor të vitit 2014 nga vet investitori, ndërsa të gjitha detyrat paraprakin nga vitit 2012 deri në vitin 2014, investitori as edhe njën nga obligimet nuk i ka përfunduar që EVN Maqedonia të startoj me punë. Gjithashtu investitori nuk ka qenë në dispozicion që të përgjigjet thirrjeve të EVN-s kur ne kemi kërkuar, telefonuar, tha Vlera Gjakova, zëdhënëse EVN-s. Ndryshe, gurthemeli për ndërtimin e bibliotekës dhe teatrit të Tetovës ka filluar më 28 nëntor të vitit të kaluar, ndërsa në opinion qarkullojnë deklarata se janë bllokuar punimet e bibliotekës të Tetovës për shkak të presionit për heqjen e dy kateve për parkingje non-toksore.